Por vëllezër dhe motra, i gjithë terrori dhe brutaliteti i kombinuar i shtetit dhe i bashkisë Tiranës, i bandave dhe karteleve drogës që qëndronin prapa aferave korruptive, tunazës dhe devimit lanës. Nuk ju gjungëzoj, për kundrazi, beteja për unazën e re, njësoj si shumë beteja dhe sakrifica tira tyre 4 viteve, faktuan shpirtin e qëndresës tek demokratët, faktuan vendosmërin dhe vetdijen se ne nuk jemi thjesht dhe vetëm një parti politike, por ne jemi e vetmja familje politike që ka lindur, qëndron e do të qëndroj për një arsye, për t'i shërbyer Shqipërisë, për t'i shërbyer shqiptarëve, për t'i shërbyer demokracisë, për t'i shërbyer të drejtës. Ishim vetëdijshëm për pabarazinë e betejës. Ishim vetëdijshëm që nga momenti i rrafshimit marrëveshjes 5 qershorit, ishim vetëdijshëm po kështu se kë dhe çfarë kishim përballë. Por miqtë mi, mund ta themi me gojën plot se 25 prilli ka hyrë tashmë në histori si një ngjarje e dy përmasave. E para, kur më parë në 30 vite demokraci me gjithë krizat e saj, për masat e masakrave zgjedhore nuk kanë qenë të tila si 25 prillit.